Vrasja me plumb në kokë të riut shqiptar zbardhe dëshmia e arrestuarit. Një 31 vjeçari arrestuar si bashkëpunëtor për vrasjen e shqiptarit Mario Metaj të hënën në mbrëmje në Patras të Greqisë do të dalë nesër përpara gjykatës. I riu mohon akuzat dhe jep versionin e tij të asaj që i parapriu dhe çoi në incidentin e përgjakshëm. Ai pretendon se së bashku me 26 vjeçarin shqiptar me inicialet AM, i shpallur në kërkim si personi që qelloi me plumb në kokë, Metajin u sulmua pa arsye nga një grup prej 4 personash me të cilët ata nuk kishin asnjë problem personal. Ai madje i tha policisë se përpara se të qëllonte Metaj, theu xhamin e makinës dhe e sulmoi atë me një kaçavit. Ai më pas pretendon se i kërkuari 26 vjeçar u gjet në makinë dhe qëlloi 2 herë në ajër për të paralajmëruar 4 të rinj që të largoheshin. 31 vjeçari raportoi se u largua nga skena i plagosur duke vrapuar në zonën e Hagia Sofia, duke u strehuar në një dyqan. Atij ai u lokalizua dhe ra viktimë një rrahje të egër nga vllai i viktimës në pranitë të një shoku të 32 vjeçarit. Episodi thuhet se përfundoi me ardhjën e një klienti në dyqan. I arrestuari, i cili po përballet me një vepër penale, pretendon se jo vetëm që nuk ishte në vendin e ngjarjes në kohën e të shtënave, por se nuk i dëgjoi ato.